U mbyll sot turneu I minifutbollit në rang shkollash 9 vjeçare të Durrësit, aktivitet ky I organizuar nga qendra kulturore fëmijëve në bashkëpunim me futboll klub të Utën dhe zyrën rajonale të Federatës Shqiptare të Futbollit. Në mbyllje të këtij turneu, fituesi doli shkolla Eftali Koçi, që mori dhe kupën e këtij turneu, duke mundur në finale shkollën Hasan Koçi. Ishte shkolla Vasil Ziu që zuri vendin e tretë pas fitores 3-1 me shkollën Neim Babameta. Avni Çuni, drejtori I qendrës kulturore të fëmijëve, në mbyllje të këtij turneu u shpreh: Mendoj se ka nisur një frymëre e aktiviteteve sportive në qendrën kulturore të fëmijëve Durrës, detyrë që Ministria e Arsimit e ka lënë që në fillim të këtij viti mësimor. Ne jemi duke përgatitur ekipet përfaqësuese të qendrës kulturore të fëmijëve Durrës në gjitha disiplinat, jo vetëm futboll, por edhe në lojrat e tjera sportive, për të përfaqësuar në shkallë kombëtare dhe ndërkombëtare. Në fund të muajit maj ne kemi kampionatin e futbollit mbarë shqiptar, që është në kuadër të 5 ekipeve përfaqësuese me qendër në Tetovë. Është I 12 i vit radhazi që zhvillohet ky kampionat ku Durrësi përfaqëson Shqipërinë. Ndërkohë Edmond Zalla, specialist I njohur I futbollit dursak, një herë është specialist I sporteve pranë bashkisë Durrësit, për Adrianet jep këtë opinion. Për mendimin tim këto janë aktivitete shumë të rëndësishme, jo vetëm aktivitete futbollit, por të gjitha llojet e aktiviteteve sportive në rang shkollash janë aktivitete shumë të rëndësishme, jo thjesht për masivizimin, sepse kjo dihet, më thënë, janë aktivitete që krijojnë masivitet, por njëkohësisht aty përkrahen edhe dalin evidencë edhe talentet, gjë e cila është, sepse sot në për ekipet e sisteme dhe zinxhirë në për klube, to janë pjestarë. Me gjithë se unë do të mendojshë ndofta që ato që ishin në aktivitetet sportive të programuara, mund edhe të mos jenë në këto aktivitete, sepse të lejohet të aktivizohen ato në zënë, se nuk janë futbolista për shemull, që janë pranë ekipeve të klubeve. Gjithsesi, jo vetëm kjo aktivitet sportiv, I shkolla e nënvjeçare, po dhe aktivitetet sportive të shkollave të mesme, dhe aktivitetet të ndryshme sportive, atletika, gjimnastika, peshngritja, etjera, mirë do ishe që gjatë gjithë vitit nxënësit të bëshin aktivitetet të tilla. Në total, u zhvilluan 15 ndeshje, si pas një kalendari të përcaktuar më parë nga organizatorët e këti aktiviteti. Golshënusi më I mirë I turneut u shpal Gabriel Velia I shkollës Hasan Koçi me 6 gola të realizuar. Ndërko, portieri më I mirë u shpal Albin Gega I shkollës Eftali Koçi dhe çmimin fair play e fitoj shkolla Neim Babameta.